Të nderuar pjesëmarrës të medjave, të nderuar gjithë ju pjesëmarrës, sot patëm nderin e veçantë të takojmë sekretarin shtetëror të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zotin John Kerry. E njoftova sekretarin Kerry për situatën aktuale politike në vend dhe për prioritetet e qeverisë së Republikës Kosovës. E falendrova po ashtu sekretarin shtetëror Kerry, qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe popullin amerikan për përkrahjen dhe ndihmën që Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë dhënë dhe po japin Kosovës. Kjo ndihmë ka qenë shumë e madhe në gjitha fazat, ka qenë shumë e rëndësishme në shlyerjen e borxhit jashtëm të Kosovës që kishte trashëguar Kosova që më parë, në fazën emergjente të ndërtimit pas luftës, në programet dhe projektet që Agjencioni Amerikan për Zhvillim Ndërkombëtar USAID i ka zhvilluar në Kosovë, në ndërtimin e institucioneve demokratike dhe qeverisë së mirë, në sektorin e edukimit, në mbështetjen policisë Kosovës, në prezencën trupat e këforit, në përkrahjen e institucioneve të sundimit ligjit, në trajtimin dhe asistencën substancionale të forcës sigurisë Kosovës, si dhe për kujdesin që populli dhe qeveria amerikane treguan për qytetarët tanë, cilët gjatë luftës u strehuan dhe u përkujdesin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. I nderuari sekretar Kerry, qytetarët dhe institucionet të Republikës Kosovës e vlerësojnë lart përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për lirinë dhe pavarësinë tonë. Gjithë ne jemi të përkushtuar për misitë përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për ndërtimin e vlerave demokratike duke marrë shembull vendin tuaj. Ne ndjejmë mirënjohje, por edhe përgjegjësi të thellë për gjithat që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë bë dhe po bëjnë për Kosovën. Po punojmë me prioritet për zhvillimin ekonomik të vendit, për stabilitet politik, për politikat fëqinësisë mirë me vendet në region dhe për integrime euroatlantike. Po vazhdojmë dialogun me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve dhe për të integruar popullatin serbe në jetën politike dhe në jetën ekonomike të vendit. Krahas kësaj, po punojmë edhe për integrimin e gjitha komuniteteve tjera. Kosova është shtet i gjithë shtetarëve, është vend multietnik dhe këtë ne konsiderojmë si pasuri dhe si vlerë të vendit tonë. Pas nënshkrimit të marrëveshjes për stabilizim dhe asociim, ne presim edhe liberalizimin e vizave si hap tjetër nga Bashkimi Evropian. Edhe përkundër veprimeve të dhunshme të opozitës për të kundërshtuar themelimin e asociacionit komunave me shumicë serbe dhe marrëveshjen për shënimin e kufirit me Malin e Zi, Qeveria e Republikës Kosovës është e vendosur të vazhdojë dialogun për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë, kurse marrëveshjet mbeten që të argumentohen nga organet e pavarura, siç është Gjykata Kushtetuese dhe komisionet profesionale. Qeveria po ashtu është e gatshme të dialogojë me opozitën për gjitha çështjet, mirë po nuk e pranon dhunën si instrument politikës. Kosova e merr pret ftesën e NATO-s për antarësimin e Malit zi NATO dhe konsiderojmë se kjo është një hap i paqes dhe sigurisë në region. Jemi të vendosur të luftojmë krimin organizuar dhe korrupsionin në gjitha institucionet qeveritare, në agjencionet e pavarura dhe ndërmarrjet publike. Do të mbështesim shtyllën e drejtësisë që të jetë më efikase në këtë luftë dhe do të punojmë të adoptojmë prokurimin publik për evituar korrupsionin dhe të kalojmë në prokurim elektronik që nga viti ashtë. Qeveria e Republikës Kosovës tani po punon projekt në ndërtimit Kosovës Re me kompaninë amerikane Contour Global, me cilin po kryon kushte që të kemi energjit mjaftushme, po kryon kushte të mira pashtu për të rreshin investimeve të huaja direkte, dhe sidomos jemi të interesuar që këto investimet të tërheshim nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pashtu të kemi bashkëpunim në nivel në arsimit lartë
për çfarë ju falenderoj për përkrahin e deri tanishme, sidomos për mes fundacionit Fulbright. Kosova ka arrit jetë kandidate për asistencë në MCC dhe për herë parë ka arritur që të përmbush këto kriterë që janë vuçë, që janë kriterë mjaftë të forta dhe do me thonë se prandaj shpresojmë se do gjejmë përkrahjen e fondeve cilat do të ndihmojnë një rritje të qëndrueshme ekonomike dhe do të ndihmojnë pashtu forcimin e shtetit ligjor. Ne vlerësojmë lart rolin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në luftë kundër ekstremizmit të ndryshëm dhe terrorizmit dhe do të jemi aliati juaj në këtë betejë shumë të rëndësishme jo vetëm për regionin, por për botën. Kosova pashtu është e përkushtuar të ndërtojë marrëdhënie të fëqinjësisë mirë, marrëdhënie të paqes dhe marrëdhënie të stabilitetit në rajon. Ne vlerësojmë lart përkrahjen tuaj ndërtimin e marrëdhënieve të ngushta me NATO-n, në antarësimin në organizata regionale dhe ndërkombëtare dhe në rritjen e numrit vendeve cilat e pranojnë pavarësin dhe sovranitetin e Republikës Kosovës. Unë dëshiroj t'ju falenderoj shumë për nderin që na i keni bërë me ardhin tuaj në vendin tonë dhe po ashtu dëshiroj që të falenderoj edhe qytetarë dhe popull në Amerikan për gjithë këtë përkrahje që na i ka bërë. Falenderoj. Zoti kryeministër, ju faleminderit shumë për këtë mikpritje kaq të ngrohtë këtu, po i shoh gjithë këto shenja, flamurish, e pash edhe posterin, i cili ishte aq i që duke aq fuqishëm, aq impresiv, edhe po ashtu garda nderit kur erdha, dhe me të vërtet është shenjë e miqësis dhe respektit dashuris për vendin tonë, prandaj jam shumë mirë njohës për gjithë këto gjeste dhe dëshiroj t'ju falenderoj edhe në emër të gjithë atyre në Shtetet e Bashkuara të cilët e kanë për zemër Kosovën dhe gjithë atë udhëtim që e kanë bërë, një udhëtim të rëndësishëm në të cilin kemi respekt dhe dashuri edhe ne. Jam shumë i lumtur që jam këtu në Prishtinë dhe kërkoj falje, para prakisht, të gjithve ju kërkoj falje, për sa është i shkurt kjo vizit. Kosova me të vërtet e meriton një vizit më të gjatë nga sekretera i shtetit i Shteteve të Bashkuara dhe jo, premtoj se do të kthehem kur të kem pak më shumë kohë, por mendova se është shumë e rëndësishme, me qenë se jam duke shkuar në Beograd, dhe do të takohem me kryeministrin e Serbisë, i cili është pjesë i dialogut dhe dëshirova që të flasë me të dy palet e dialogut. Mendova se është me të vërtetë e rëndësishme që të vija këtu të sigurohem që Kosova e kupton se ne kemi respektin dhe jemi të përkushtuar për këtë proces. Për këtë arsye, në emër të presidentit Obama, ju sjell përshëndetjet e ti dhe për kushtimin e fuqishëm e të vazhdueshëm të Shteteve të Bashkuara për Republikën e Pavarur të Kosovës. Si që tha dhe kryeministri, sa po e përfunduam një takim shumë produktiv, dhe gjatë kësaj kohë që e patëm, së bashkë me zëvendës kryeministrin Thaçi dhe me zëvendës kryeministrin Stojanovic, folëm për një vargë çështjes, çështje ekonomike, të sigurisë, që të tranzicionit të demokracisë, të sfidave në kuvend, si dhe folëm edhe për mundësit. E dim se ka një popullat të re këtu nën moshën 30 vjeç, ndoshta 60% e popullatës është në moshën 30 vjeç dhe njerëzve ju duhet që të kenë vende pune dhe unë jam ardhur këtu që të them që edhe kryeministri edhe zëvendës kryeministri janë në rrugë të duhur për të mundësuar ato, për t'i dhënë ato mundësi dhe nevojitet pakës durim, punë edhe natyrisht këto do të ndodhin, por fakti qëndron se ka mundësi të shumta për kosovarët
për njerëzit e këtij rajoni dhe ka shumë mënyra që kombet tona të ti arrin ato, ti përmbushin ato mundësi nëse punojmë bashkërisht. Si që përmendëm pas ditës sot, Kosova me të vërtet ka arritur përparim të fuqishëm në integrimet e plota euroatlantike dhe në nënshkrimi i kove të fundit i marveshës për stabilizim dhe asociem me përfaqësuesit e bashkimit evropian, paraqet një hap të rëndësishëm në këtë drejtim. Dhe këto të arritura janë rezultate të drejtë për drejta të gatishmërisë Kosovës për të bërë progres edhe në dialogun e lehtësuar nga bashkimi evropian me Serbinë dhe jemi të vedishëm që marveshët që Kosova i ka nënshkruar nuk janë të leta, nuk kanë qenë vendime të vështira politike, e kuptojmë këtë, por aftësia për të marë vendimet e zorshme për të mirën e vendit quhet leadership. Dhe unë jam këtu sot për t'ju përcjell respektin e prezidentit Obama dhe të popullit amerikan për leadershipin që po i bën të gjitha këto zgjidhje. Shtetet Bashkuara janë shumë të kënaqura që udhëheqësit e Kosovës e kanë treguar gatishmërinë dhe qëndrueshmërinë e tyre për t'i bërë gjërat të ndryshohen gjatë dialogut me Serbinë. Ne i mbështesim këto përpjekje. Mos u gaboni. Nuk do t'i mbështesnim asnjë marrëveshje e cila do të kërcënonte sovranitetin, sigurinë apo pavarësinë e Kosovës. Kemi investuar shumë ne vetë bashkë me Kosovë edhe bashkë me juve për që e ardhmja Kosovës të vihet në rrezik. Për këtë arsye jam shumë i lumtur që i kemi një numër të rinjve këtu që janë një shembull i shkëlqyeshëm i investimit ton të përbashkët për të ardhmen tuaj. 14 prej më shumë se 1000 gra dhe bura që kanë marrë pjesë në programet e ndryshme për të shkëmbimit në Shtetet e Bashkuara janë këtu sot dhe do të kemë rastin që t'ju ti përshëndes pasi të përfundojmë këtë fjalë. Por, në mesin e këtyre të diplomuarve, si që janë për shembull edhe Sali Shoshi, i cili ka marrë pjesë në një prej programeve të për udhëheqësi, tash është i përkushtuar për prezervimin, për ruajtjen e pasurisë, e trashëgëmisë së pasur kulturore të Kosovës. Kjo është puna e tij, këtë e ka zgjedhur ai vetë, dhe Saliu është duke i udhëhequr përpjekjet për restaurimin e kalasë së Prizrenit, i cili është i financuar nga ambasada amerikane dhe qeveria amerikane. Një antare tjetër është Latifia, e cila ka marrë pjesë në programin ton të Fulbrightit dhe tash është një prej udhëhequsve të një organizate e cila mundëson vendimarje dhe Shtetet e Bashkuara nuk do të ishin kurrë më të lumtur se si kur i shohin Saliu në orën të cilët kthehen dhe punojnë për një Kosovë më të fuqishme dhe me prosperitet dhe për ta siguruar Kosovën me prosperitet dhe më të sigurt do të vazhdoj të nevojitet pune madhe, pune mundimshme. Kosovarët kanë arritur shumë në vitet e fundit, por në vitet edhe më shumë përparim nga ana e të gjithë qytetarëve për sundimin e ligjit, për lirinë e shprehjes dhe grumbullimit e drejta për protesta paqësore, të cilat janë fundamentale për çdo demokraci, por dhuna është e papranueshme. Dhe në kuvendi Kosovës duhet të jetë vendi ku ka debat të domethënës për politikat publike, ku njerëzit mund të dëgjojnë njëri tjetrin në paqe, pa marrë parasysh sa e kundërshton idenë, ose ke një ide tjetër vetë, liria të shprehur do të thotë që njerëzit kanë të drejtë që të thonë atë që e mendojnë, edhe nëse nuk ju pëlqen. Por kjo më pastaj sjell ide të tjera, ide të përpjekje të reja për të ndihmuar që të gjendet një mes i përbashkët dhe gjetja e këti
mesi të përbashkët, është shumë i rëndësishëm. Senatori, për shembull, McCain dhe unë vim nga dy parti të ndryshme, të dytë kemi qenë kandidat për president nga dy parti të ndryshme, me dy prapavija të ndryshme, por kemi gjetur rrugën e përbashkët për të punuar bashkë që ta hedhim prapa çështjen e luftës së Vietnamit, dhe në mënyrë që të kemi marrëdhënie të plota së bashku, në mënyrë që të kemi marrëdhënie edhe me këtë vend me të cilin kemi qenë në luftë. Prandaj ne e kuptojmë për çka jeni duke u munduar që ta lini luftën prapa dhe të shkoni drejt e ardhmes, por më lejoni të qertësoj, debati duhet të bëhet në demokraci, në veçanti në kuvend, i cila duhet të jetë tempulli demokracisë, vend i respektit. Nuk është vendi ku duhet të hidhet gaz lotësielës apo edhe të bëhen kërcënime. Të gjitha partit duhet ta dënojnë përdorimin e udhunës në jetën publike dhe të përkushtohen angazhimit në mënyrë paqësore, në mënyrë konstruktive për të zgjidhur dallimet e tyre për interesin e vendit. Prandaj, një ardhme demokratike e fuqishme për Kosovën kërkon që çdo qytetar të trajtohet në mënyrë të drejtë, pa marrë parasysh qëndrimit të tij apo të saj përket çështjeve të ndryshme apo edhe në jetë, pa marrë parasysh etnisë, gjinisë apo orientimit seksual. Kjo po ashtu kërkon që Kosova të ti përmbush zotimin për themelimin e gjykatës speciale në mënyrë që të zgjidhen të gjitha ato pohime një herë për një herë dhe që kombet vetë të pajtohen. Kërkon poshtu që udhëhecit kosovar ta hedhin poshtë, ta kundërshtojnë korrupsionin dhe të insistojnë që të gjitha rastet korruptive të hetohen dhe kushdo që gjindet fajtor duke abuzuar me besimin e publikut do të dalë para drejtësisë. Shtetet Bashkuara do të përqendrohen për krah Kosovës në të gjitha këto përkrahje dhe jam krenar që mund të them se kombi im ka investuar pothuajse 1 miliard dollar në ndihma të ndryshme për Kosovën, në zhvillimin ekonomik, sundimin e ligjit e zhvillimit ekonomik, apo ndihma humanitare, apo ndihma të tjera. Kemi punuar ngushtë edhe me Kosovën për adresimin e çështjes së kërcënimit të ekstremizmit të dhunshëm dhe të terrorizmit dhe të luftëtarëve që kthehen nga Siria, nga fronti i Daeshit. Dëshiroj që të them se Kosova ka dhënë një shembull të fuqishëm në rajon duke arrestuar disa njerëz dhe duke kaluar, duke miratuar ligje të fuqishme dhe si që ja përmenda dhe vetë kryeministrit më herët, pjesëmarrja e Kosovës në samitin e presidentit Obama për në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm. Kosova pra po jep një shembull të fuqishëm me arrestime të profilit të lartë dhe me legislacion edhe më të fuqishëm. Por, natyrisht, më duhet ta them se nevojitet që të punohet edhe më shumë, jo veç nga të gjithë ne, sapo po kthehem nga një takim në Bruxelles me NATO-n, ku folëm gjëre gjatë për mënyrat se si duhet të mundohem edhe më shumë, të punohem edhe më shumë për shkatërimin e ISIS-it. Dhe më vjen mirë që do të bëjmë, do të kemi rifeksuar rëndësin e një dere të hapur për NATO, në NATO me ftesën për pranimin e malit të zi gjinit të dujë. Pra, duhet që të punojmë bashkë për të luftuar të premtimet falso të ISIS-it dhe të premtimet falso për përdorimin e të në mënyrë ekstremiste të rinjve në një jetë e cila nuk qon askund, është një rrugë qore. Me Kosova, drejt Evropës, me një infrastruktur më të mirë dhe me një sistem më të fuqishëm të drejtësisë, atër Kosova do të tërheqë më shumë investime të huaja. Njerëzit që i kanë paratë dëshirojnë që të kenë besim, që të dinë ku po i dërgojnë ato paratë dhe dëshirojnë që të kenë besim në sistemin e drejtësisë, në kontrata dhe që
çfarë do ndryshimesh të tyre do të zgjidhen në mënyrë të drejtë dhe nëse do të investojnë para, atëherë do të kenë rastin më të mirë për të bërë para, edhe nëse duke krijuar vende të punës, duke e ndar prosperitetin e tyre me ata që i fitojnë ato vende pune. Pra, partneriteti i ri me një ndërmarrje amerikane, Contour Global, për zëvendësimin e termocentralit Kosova A me një termocentral më të pastër, Kosova C, është një shembull i rëndësishëm se çka mund të bëjmë bashkë. Folëm edhe për shembuj të tjerë, si gjërat që mund t'i bëjmë për të inkuruar rritjen e bizneseve të vogla dhe zhvillimin. Shtetet Bashkuara gjithmonë janë në favor të të zgjidhjeve të reja për energji të ripërsëritshme dhe të përdorueshme, dhe këtë do ta bëjmë edhe për këtë ka qenë edhe çështja në Paris dhe do të kthehem sërish në Paris për të vazhduar këto negociatat sepse kjo është një prej prioriteteve dhe objektivave më të rëndësishme strategjike që i kemi në botë tash. Duke i përmbushur nevojat e menjëhershme të Kosovës për energji elektrike, ne besojmë se Kosova C me në bashkëpunimin ton do të prodhoj shumë më pak ndotje, do të krijojë shumë më pak ndotje dhe do të ketë dhe Kosova do të kontribuojë në këtë përpjekjen globale të gjithë kombeve të cilat janë të përkushtuara për të marrë me çështjen e ndryshimeve klimatike. Por, përveç kësaj, natyrisht, vinë edhe punët e reja të cilat janë në teknologjisë lartë dhe të gjithë ata të cilat kanë shkuar për të edukuar jashtë, atër me të rinjt do të rihiqen që të kthehen dhe të ndihmojnë në rritjen dhe forcimin e Kosovës si vend stabil, multietnik, demokratik. Kjo është pikrisht e ardhmja që e meritoni dhe e di që është e ardhmja që për të cilën Shtetet Bashkuara janë të përkushtuara që të punojnë, që ta përmbushni. Prandaj më lejoni që të them se nga Prishtina do të shkoj tash në një takimin ministror të OSBE-s në Beograd dhe e mirë pres një ditë kur Kosova do të jetë poshtu aty si antare e plot dhe e barabart. Zoti Kryeministër, edhe njëherë, ju faleminderit shumë, juve dhe zoti zëvendës kryeministrave, ju faleminderit shumë për mikpritjen te për bujare dhe të ngrohtë, dhe edhe më e rëndësishmja se ardhja ime këtu është partneritetit që kemi për të ecur për para. Jemi shumë të krenar për gjithë atë që kemi arritur dhe shpresojmë që të vazhdojmë që të punojmë së bashku me juve që të kemi tregime edhe më të mira në të ardhme. Faleminderit shumë. Thank you very, very much. We're going to meet, where are we meeting? Right here. Okay. You're all.